Dhurata më e madhe që mund t'i japësh fëmijëve të tu është të duash gruan tënde ose të duash burrin tënd dhe ta tregosh këtë. Shumë fjalë dashurie për njëri tjetrin. Me sa më shumë dashuri që i rrethoni ata, aq më e madhe është dhurata për fëmijën tuaj. Ndryshime të vogla që bëni në mënyrën e prindërimit tuaj mund të bëjnë të gjithë ndryshimin në sjelljen e fëmijës tuaj. Dhe shpeshherë i shihni atë ndryshime thuajse menjëherë. Kështu që kurrë nuk është vonë. Shprehni sa më shumë dashuri dhe mirënjohje për bashkëshortët tuaj.